I riu zbret 75 shkallë me duar për të thyer rekordin botëror. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Njëri nga Nepali theu rekordin e tij të katërt botëror Guinness, duke zbritur 75 shkallë në duar në 25.03 sekonda. Hari Chandra Giri, 29 vjeç, eci me duar për të zbritur shkallët në tempullin budist Jamchen Vijaya Stupa dhe theu rekordin për kohën më të shpejt për të zbritur 75 shkallë në duar. Rekordi i mëparshëm prej 38 sekondash u vendos nga Amerikani Mark Kenny në 2014. Giri tha se ai ka ecur me duar që kur ishte 8 vjeç dhe aftësia i dha atij rekordet botërore për kohën më të shpejt për të zbritur 50 shkallët në duar. Më shpejt 50 metra duke ecur me duar me një top futbolli midis këmbët dhe më i shpejti 10 metra duke ecur në duar me një top futbolli midis këmbëve.